Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Dora e gabuar të merr jetën. Xheneta në gjendje të rëndë pas operimit. Xheneta Fetaui është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale gjatë ditës së djeshme. Lajmi është bërë i ditur nga vetë ajo, duke konfirmuar se i është dashur të operojë hundën për arsye shëndetësore, një problem që me sa duket kërkonte zgjidhje profesionale. Ditën e sotme, përmes një postimi, Xheneta ka përcjell një mesazh të fortë sensibilizues për të gjithë, duke theksuar rëndësinë e zgjedhjes së mjekëve profesionistë. Mos ja besoni shëndetin kujtdo. Ndërhyrjet bëhen vetëm nga profesionistë të vërtetë sepse Dora e gabuar të merr në qafë jetën. Shkroi ajo krahas fotos, duke lënë të kuptohet se rasti i saj ka qenë delikat. Në mbyllje të mesazhit, ish banorja e Bigut është shprehur mirënjohëse ndaj Zotit për mbarvajtjen e operacionit.